Globe, rjeti lideri elektroshtëpiakeve dhe elektronikës feston 19 vjetorin e krijimit të tij. Në këtë përvjetor, Globe ka vendosur të shpërblej konsumatorët besnik me oferta që shkojnë deri në 45% ulje për të gjitha markat e njohura. Në këto 19 vite kemi qëndruar së bashku duke u njohur, reflektuar dhe përmirësuar në çdo shërbim dhe vendimarrje tonë. Në Globe, çdo vendim që ne marrim ka në fokus klientin. Në këtë periudhë të vitit, duam t'ju rikujtojmë që jemi së bashku për t'ju ofruar më të mirën sipas kërkesës tuaj. Qindra produkte duke filluar nga elektroshtëpiaket e mëdha deri tek pajisjet e vogla elektronike, në 5 ditë do të jenë me çmime të reduktuara, duke ju dhënë mundësinë e blerjes dhe kursimit njëkohësisht. Lavatrice, larsetharse, frigorifer do t'i gjeni me 45% ulje. Në sektorin e elektronikës do të veçojmë televizorët të cilët janë nga markat më të njohura si Samsung, TCL, Philips dhe në këto ditë ofertash do t'i gjeni me 45% ulje. Në sektorin e celularëve, e veçanta është që nëse ju blini një telefon Galaxy The Fold, do të keni dhurat një Galaxy Watch Active. Pjesë e Globe janë bërë mbi 200 punonjës, të cilët e kanë kthyer rjetin në destinacionin e cilësisë dhe korrektësisë. Rjeti i dyqaneve Globe gjendet në Tiranë, Durrës, Fier, Vlorë, Sarandë, Elbasan, Shkodër dhe Lezhë. Yeah, you know.